dhe politike. Së treti... Kujtë që ka influenca oligarkësh, mund të jenë? Po, me shumë gjas po. Me shumë gjas po. Në aftoni të shifni se kush është mbas tyre, kur janë dhënë, dhe do të kuptoni fare mirë se çfarë ndodh me këtë pazarin e këtyre komisioneve hetimore të shëndetësisë. Dhe treta, amnistia. Dhe për çdo njeri që mund të mos jetë i servitur me çështjet politike, kupton fare mirë se cila është kjo arsye në fakt që bën bashk Ramën dhe Berishën. Po cili është ky hall? Deri para një vit e gjysëm, ju kujtoj, çfarë thoshte njëri? Njëri thoshte, ja kujtoj, njëri thoshte në një miting që bëri para një viti apo dy vitesh, në bulevard i tha, të kam armik. E marim mend? Ulurimin e Sali Berishës? Edi Rama të kam armik. Shumë e bukur, ë? Nga ana tjetër, Edi Rama që i thoshte, sa kohë që ishte në parlament, je një kufome, pakallur, nuk merre me ty, çdo dokument, apo akt, vjen me shkresën tënde, nuk do të merret në trajtim. Apo jo. Sot arrin të bëjnë këtë lloj marrëveshje. Teatri i bukur, ë? Pyetja është teatri i hidhur në kurrizë të shqiptarëve. Shpjegimi logjik është i thjeshtë. Halli i madh që ka dhe njëri dhe tjetri është drejtësia, është spaku. Shumë e thjeshtë. Është spaku. Edi Ramës çdo javë e çdo ditë javës i shkojnë me ministra, me drejtor, me zëvendës kryeministër, i shkojnë për ditë në derë të spakut. Dhe ky është një hall i madh. Jo se kalojnë dhe derën. Jo se po i dhimsen ministrat e vet, zëvendës kryeministri, drejtorët, kryetari i bashkisë, nuk po i dhimsen këta. Por shef, fare mirë që laku i spakut po i mblidhet e po i afrohet gjithmonë më tepër. Ajo që po ndodh tani, është po ndodh që spaku po fillon gjithmonë më tepër të marrë atë që quhet kurajo profesionale. S'ka qenë për 30 vite. Drejtësia kishte ca limite, nuk shkonte për te i gardhit të qeverisë. Jo, asiherë, që ndronte larg. Sot kjo është arritja më e madhe e spakut. Edhe në një mësymje, edhe në një agresion, si që dhe Altin Dumani e tha para ca kohësh, para ca ditësh, duket që ka marrë këtë drejtim sigurisht me mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Britanisë Madhe dhe BE-së.